ishin kapitale për Tisba. Komisioni Jetimor për Inceneratorët paraqet më 7 mars përfundimet e hetimit të deputetëve për rolin e shtetit në dhënien e 3 koncesioneve për inceneratorin e Tiranës, Elbasanit dhe Fierit. Demokratët dhe socialistët paralajmëruan se do dalin të ndarë në 2 raporte. Ato mendime që ne ndajmë nuk do të konvergjojnë në një raport. Kuvendi i Shqipërisë që do të vendosë për fatin e mtëshëm të raportit apo të raporteve. Ashtu sikurse e nisën punën e komisionit, e mbyllën të ndarë për shifrën e parave që secila pal politike pretendon se u dhanë për inceneratorët. 430 milion euro. Edi Rama me Angjëlla Gaçin kanë bërë 17 procedura brënda ditës, duke krijuar procedurën ekstraligjore më korruptive të njohur ndonjëherë në Republikën e Shqipërisë. Nisi me historinë e 430 milionshit që si puna ti gjelit që u bë gjysma gjelit që në fund shkoj të 100 milionshi. Këndë vështrime të ndryshme ndane dhe saj përket gjetjeve të komisionit. Inceneratorët nuk ekzistojnë. Fushat ku dikur depozitoheshin mbledhjet dhe që ishin shndruar në fusha që edhe përshkrimi të Dantes ja kalojnë në fakt për ferri, ato sot nuk ekzistojnë më. Demokratët nuk u tërhoqën as në mbledhjen e fundit nga roli që i veçën vetes në komision. Çdo minister që ka dhënë para e që po vazhdon t'ia para për 3 kriminal në kërkim, çdo minister këtu është përgjegjës. Për asnjë moment nuk e ndau një hetim parlamentar nga një hetim penal. Komisioni Jetimor për impiantet e trajtimit të mbetjeve urbane ngrit në tetor të vitit të shkuar me kërkesë të demokratëve, ndërsa para ti dolën një sër zyrtarësh të lartë. Kjo listë u mbyll me dëshminë e kryeministrit Rama, që hodhi poshtë pretendimet e opozitës, duke thënë se po fryn shifrën dhe po heton për para që do të paguen deri në vitin 2027.